Këtë të gjykata që, në nivel drejtësie flas. Çeveria po thot. Po jo, çështje tjetër, dashur. Gjithë vetë ka politikë gjykatat jo. Nëse NATO si duhet, ku të plasi lufta, i duhet territori i Republikës së Shqipërisë, nuk ka më publike private, territori nuk gjithë siç është, me porte pa porte, me limion pa limion, vjen dispozicion të ushtrisë, jemi në luftë. Rumano. Histori tjetër ajo. Por në kohë paqe, çfarë do i marrim leje Greqisë ne edhe Italisë vendeve fqinje që më fal, të zhvillojmë territorin ndon, po jo do thonë ata se kemi konkurrencë amerikane që është ose. Po ne më burë amerikanë, amerikanët janë ndon me rrugë. Po çështja është që aty nuk ka filma pastaj, sepse e kanë ata ai është një komandant lufte që del çdo ditë në zyrë me plan e lufte etj etj. Nuk e ka zgjidhur mirë për amerikanë, se ka shkuaj ka kompromentuar gjykatën. Ndërkohë që mund të thosh deri Ramës, mos e prek. Rumano. Për shembull, apo jepet drejtësi problematikat për te klientëve, ti lëm klientët më njatë. Jo, si keni prekur. Në gjykatat. Jo, nuk i kemi prekur, po edhe se po flasim parimisht pra, për drejtësinë që marrin gjithë qytetarët. Shikom. Gjithë po e prisnin krijimin e një prokurorie dhe gjykatë të posaçme, e cila do mendonin që do të çonte drejtësinë në një nivel tjetër. Por jo duke menduar që do të kishim një regres. Unë për veten time e konsideroj situatën e sotme në drejtësi e shikoj një regres nga që ishim më përpara. Pra nuk kemi një progres, mund kemi në opinion, mund kemi një luftë të ashpër kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Është rritur. Po edhe shikoj kjo pand kjo pjesa e pandëshkueshmërisë, mua më duket kështu si ajo prallla e atij librit të famshëm 1001 prallat. Çështja e pandëshkueshmërisë nuk ka qenë ndonjëherë që s'ka patur pandëshkueshmëri, nuk ka patur çështje të kallëzuara, sepse duhet të ketë një çështje që në mënyrë që të ketë edhe më pas edhe ndryshkim. Por gjithsesi, domethënë, nëse do ta marrim ndëshkueshmërinë ose pandëshkueshmërinë në këtë lloj forme siç po bëhet, më besoni që është një regres jashtëzakonisht shumë i madh. Kur them që e prisnim spakun ose prokurorinë dhe gjykatën e posaçme ishin të gjithë juristët flisnin me superlativa, do të rritej cilësia e hetimit, do të rritej cilësia e gjykimit, gjithçka do të bëhej në atë lloj forme që do të ishte garancia më e madhe për sa i përket drejtave njerëzit. Pra, një procesi të rregullt gjyqësor. Ne sot jemi dëshmitar që jo vetëm ne, po shumë juristë janë dëshmitarë që gjykatat jo vetëm që nuk i garantojnë më këto të drejtat e njeriu dhe procesin e rregullt ligjor, po për tepër e shkelin. Po pse ndodh kjo? Po pse ndodh kjo tash? Duhet të pyesim ata se nuk na nuk atakon neve, por ne në mendimin tonë kemi dhe e themi. Jo, dua të kuptoj. Nëse gjyqtari, me përgjithshme që duke bërë një goditje masive, më fal. Duke bërë një goditje masive, duke zgjeruar sa më shumë atë, duket sikur në të vërtet po bëjnë punën. Jo, tani ne nuk mund të themi dot që ata s'po bëjnë punë. Pa. Të paktën meqense po flasim për spakun, edhe duket sikur e gjithë prokuroria, e gjithë gjykata, truba vetëm spaku. Po ne po flasim për spakun, bëjnë një punë dhe bëjnë një punë të mërfillt. Unë do ta bëj pak me shembull meqense e kemi filluar shumë herët punën tonë. Pa. Ka pasur një marsh gabimi në sistemin e drejtësisë për gjatë gjithë kohërave që shkonte 2-3%. Pra, në 10 të pandehur, po themi neve, 2 mund ta kishin akuzën gabim, mund të ishin të pafajshëm, apo ku diun se çfarë, dhe pjesa tjetër ishte korrekte. Un kam konstatuar që sot është pa frikë 30%. 30%. Po, dhe kjo nga nuk 2... është më gabim. Kjo nuk është më gabim, sepse po konsiderohet sepse marzhi gabimit konsiderohet 30% që në 10 të pandehur që në spak përgjithsisht nuk ka çështje pa 10 të pandehur, 3 janë kot. 3 janë kot. 3 janë kot, edhe kjo është bërë frym. Dhe kur ti flet jashtë koridoreve me prokurorët ose me kolegët, të cilët mund të kenë çështje të njëjta ose çështje të kundërta, që të gjithë thonë, po më pse e kanë këtë frymë, pse është kjo historia? Unë besoj që bëhet për të thënë që ne po e godasim krimin, po e luftojmë krimin, korrupsionin, po sepse atje nuk ka vetëm çështje korrupsioni, atje ka edhe çështje krimi organizuar, po. Çështja e korrupsionit pastaj po të tregoj unë detaje për këto rastet e kryetarëve të bashkisë së fundmi. Për mua janë skandaloze. Me thënë, një kryetar bashkie nuk mund të arrestosh dot se këshilli bashkiak merr një vendim dhe ndërkohë ti i thua atit, pse nuk e bërë publikimin në sistemin i Albania. Kjo mund të jetë një gabim. Kjo mund të jetë edhe një faj, por nuk është vepër penale. Kemi atje çështje që merret spaku me çështje për njerëz që japin borxh njëri tjetrit.
mje borç, tja borç, dhe ndërkohë i konsiderojnë si vepra penale në fushën e ushtrimit aktivitetit bankar pa licencë. Okay. Më thënë, janë raste, se nuk dua ta bëj kështu bisedën ka një vogë, por këto janë raste që ne dhe themi që është rritur marzhi i gabimit, që kur ky marsh gabimi bëhet kaq i madh, pastaj ti e kupton që është me dashje. Ata janë prokuror taft, nuk janë prokuror taft. Ata gjykatës atje janë zgjedhur, gjykatës taft nuk janë të paft. Çdo gjë e bëjnë me dije. E bëjnë në presionin e, ku diun, e strukturave që kanë udhëhequr gjithë reformën. E bëjnë në presionin e prokurorëve apo këtë do pyes Hilën. Këtë unë nuk mund ditë ta them, po kjo është e vërtetë. Dhe ndodh okay. për ditë atje. Se ju jeni avokate dhe sigurisht me këto haseni për ditë në punën tuaj. Po Hila, pse ndodh kjo? Për shkak të gjithë këtij presioni të madh që ka edhe nga qytetarët, nëse je dakord. Po, po e marrim që ju jeni treta ne këtu dhe të tre jeni. Drejtën, po, jo, këtu janë them, tre, kjo... tre juristë, tre avokatë që kanë marzhin e fitores ose të humbjes 50%, ëh, kështu që minimale. Ne nuk shkojmë gjithë me marzh fitore. Jo, jo, fitore. Ja duke në përgjithësi rezultati është 50% fitore. Ka harruar Manjani fitore. Ne kemi vend në ankimit. Po jo, megjithatë ky presioni pra që vjen nga poshtë, nga qytetarët, nga ndërkombëtarët, nga politika. Pra e bën që pavarësisht avokatit që tha që drejtësia më përpara ka funksionuar, duhet themi që drejtësia më përpara ka pasur pak najsira të mba. Jo, fola për shumë kohë përpara, më fal, mos më keq kupton. Fola për vitet 90 e poshtë. Po pra. Atë quajta mbash gabimi. Jo, mbas viteve 95-96. E ta saktësoj. Mbas viteve 95-96 këtu u bë katraur. Nuk po them atë, nuk e kisha tek jon falçet në prerë. Jo, jo, jam du, un po flas për mbas viteve 90, domethën. Ka pasur problematika të veta, kjo është parë edhe tek fryma tek njerëzit. A do ketë pak njësi pa tjetër, është ajo që thamë, 50% fitojnë, 50% humbin. Kështu që ata që humbasin, naturisht që ja hedhin fajin drejtësisë, gjykatësit, avokatit pa aftë, prokurorit, e tjera, tjera. Por, unë mendoj që për opinionin publik, në këtë moment, drejtësia është në rrugën e funksionimit. A ka vrejtje, pa tjetër që ka vrejtje, a ka probleme strukturore, mendoj që duhet të ketë, sepse është një godinë e cila po formësohet. 8 vjetë, tha Ylli, unë di që në eficiencë të plotë spaku, ose kjo është futur 3 vjetë e fundit, që se u kryua bëroja këntare e hetimi. Mirë se po flasim dhe për gjykatat e tjera, jo vetëm spaku. Që u kompletua dhe më duke se s'është kompletuar akoma me njerët. Me gjitha të, po flasim, mos harojmë që spaku ka shumë paku, nuk e di, 20-30 prokuror ka, ndërkohë që kemi prokurorin e përgjithshme, e cila ka me qindra prokuror dhe nuk i ndihet zëri. Po nuk kanë struktura hetimi ato, janë jashtë ligjit. Okej. Okay. Në kuptimin hetimor, ata nuk kanë lidhje fare me hetimin, fare, nuk ngatrohen dot. Por më tepër në spak ata nuk kanë as vendimarrje. Spaku është si një prokurori e përgjithshme brenda vetes, edhe drejtuesi i spakut është që është sot është Altin Dumani, ai nuk ka urdhra dhe komanda nga prokurori.